Prandaj edhe ajeti 21, Allahu dhul gjelal thot, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ju në të dërguarin e Allahut, në rasulullahin keni shembullin, modelin, yrnekin, frymëzimin më të mirin. Prandaj edhe njëherë dua ta përsëritja ato, pejgamberi ynë sallallahu alaihi wasallam nuk ka jetu dy jetë, për fatkeqësi sot njerëzit në jetën e tyre private në shtëpi janë ndryshe, e para opinionit, e para publikit, e para medjave, para punëtorëve, para kolegëve janë ndryshe. Pejgamberi sa më ka qenë ai i njëjti, si me gratë veta, si me shokët e tij, si në xhami, si në fush, si në orë, si në luftë, si në ziafet, si në dasëm, si në gjenaze, i njëjti, njëjtat rregulla i ka pas, njëjtat kritere, njëjtat standarde, si me armikun, si me kafirin, si me munafikun. S'ka pas pejgamberi sallallahu alajhi wasallam standarde dy fishta. Nuk ka pas edhe kur kanë edhe kur janë mahit. Sa i ka qenë njëri. Edhe kur shokët e tij kanë bë mahi, kanë lujt, janë relaksu. Ai ka qenë me parimet e tij sallallahu alajhi wasallam me krejt ato virtyte edhe cilësi të cilat Allahu te baraka ve taala e ka zbukuruar. Dëshiroj edhe një herë ta konfirmoj, ai asgjë nuk ka pas të fshehtë. Ai sallallahu alajhi wasallam asgjë nuk ka pas të fshehtë.